Sot në këtë seancë të rëndësishme, një nga seancat të cilat do të lërë gjurmë në mënyrën se si Parlamenti i Shqipërisë përfaqëson dhe garanton të drejtën e gjithë shqiptarëve për mirë qeverisje. Sot, në emër të 5 deputetëve të antarë të Këshillit për Rregulloren, mandatet dhe imunitetin, do të lexoj në përmbledhjen e raportit rekomandues të gjysmës së Këshillit, pra përfaqësuesve të opozitës në Këshill, në lidhje me kërkesën e prokurorisë për rastin Balluku. Kuvendi i Republikës Shqipërisë në datën 16 dhjetor 2025 është vënë në lëvizje nga Prokuroria e Posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar me shkresën numër 43019 të protokollit datë 16 dhjetor 2025, ku ka kërkuar nga Kuvendi dhënien e autorizimit nga Kuvendi i Republikës Shqipërisë për arrestimin apo heqjen e lirisë nëpërmjet zëvendësimit të masës së sigurimit nga ajo e ndalimit të daljes jashtë shtetit e parashikuar nga aneni 233 i Kodit Procedurës Penale dhe pezullimit të ushtrimit të një detyre a shërbimi publik, e parashikuar nga aneni 242 i Kodit Procedurës Penale në atë të arrest në burg apo në shtëpi të zonjës Belinda Balluku, e cila ushtron funksionet e deputetit, ministrit dhe zëvendës kryeministrit. Kjo kërkesë e prokurorisë shoqërohet nga relacioni përkatës i arsyetuar, si dhe me provat e plota të administruara në mbledhjen e Këshillit me anë të